Mirë mbrëma, kap qatë kapësh, ky është titulli i emisionit tonë. Në fakt nuk është një histori humori, për kundrazi. Janë histori të trishta, histori të njerëzve që humbin jetën. Kap qatë kapësh nuk është thjesht një batut e kryeministrit të vëndit. Kap qatë kapësh është një histori shqiptare e gjithve. Tranquility Base here. The Eagle has landed. 16 korrik 1969, ora 13:32 minuta, qendra hapsinore Kennedy, Florida, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Misioni 5 i programit Apollo të NASA-s. U quaj të Apollo 11, fluturimi hapsinor amerikan që zbarkoi për herë të parë njerëzit në hënë. Komandanti Neil Armstrong u bë personi i parë që doli në sipërfaqen e hënës. 11 prill 2023. Ende vazhdojnë përpjekjet për çuar njeriun e parë në Mars. E kur kjo të ndodhi, bota do të ketë një tjetër revolucion. Teknologjia po avancon me ritme të frikshme që kur Armstrong mbriti në hënë, dhe media po ashtu në gjithë botën. Por Apollo 11 ka një rekord të pathyeshëm për vetë televizionet, edhe pse 54 vite më parë është momenti më i ndjekur në televizion, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në të gjithë historinë botërore. Hapi pari Armstrong në sipërfaqen honore nuk është thjesht një foto, është audienca televizive më e madhe në botë. Litë është fjalimi doregjës e Richard Nixon, 8 gusht 1974. I regret deeply any injuries. Në Shqipëri pak veta kanë parë nisjen e Apollo 11 dhe akoma më pak doreqen e Nixon. Ama dita që dalin përgjigjet e lotarisë amerikane në Shqipëri, ajo është faqa më e klikuar në historinë e Shqipërisë. Sepse mbas e ëndra amerikane po shuhet, por ëndra shqiptare për qen amerikan nuk vdes kur. BBC, një ndër televizionet më të mëdha në botë, transmetimin më të ndjekur të saj e regjistron në finalen e futbollit Angli-Gjermani perëndimore në 1966, 32.3 milion shikues, që pas atij momenti BBC dhe çdo britanik pret një tjetër finale me parullën në dorë, It's Coming Home, ndërkohë që Kupa e Botës nuk udhton që nuk udhton për në shtëpi, por në Britaninë e Madhe udhtojnë vetëm shqiptarë, të cilët e konsiderojnë Londrën shtëpinë e tyre. Në Itali, filmi më i ndjekur italian i gjitha kohërave është Lufta apo Paqja, një produksion italo-amerikan. Shqiptarët që prej rënjes së komunizmit i ikën aty dhe vërtet gjetën paqe. Por që nga viti 2015, në Itali lindin afërsisht 10.000 fëmijë me një prind shqiptar e që regjistrohen si të tillë. Ky është një problem edhe më i madh. Kjo nuk është një çështje sipërfaqësore, se nga Ilir, Gent apo Teuta bëhesh Silvio, Francesco apo Giorgio. Alfa TV është televizioni më i ndjekur në Greqi. Baza e tij është e gjitha informative. Protestat kryesore në Greqi pasqyrohen pothuajse të gjitha në këtë ekran. 480.000 shqiptarë të regjistruar në shtetin fqinj përpiqen me çdo kusht të marrin një pasaportë vendase, që u jep të drejtën të jenë grek dhe të lëvizin të lirshëm drejt BE-s. Por asnjëherë në këmbim të pasaportës nuk morën një leksion proteste e jo më të ishin pjesë e saj. E kur ëndra është amerikane dhe shtëpia britanike, fëmijët italian dhe pasaporta greke, çfarë mbetet? Dikush thotë se shpresa, mbas edhe po, sepse s'ka asgjë për të humbur. Por ky është një emision që flet vetëm për krimin dhe ka si objekt vrasës dhe viktima të arshme. Këta nuk udhtojnë për askund. Tema e emisionit tonë për sot është si ndërtohen makinat që kryen vrasje. Sa kushtojnë ato? Në fakt, për të kryer një krim të rënd, të duhet një makine vjedhur, po ashtu një targe vjedhur. Të duhen 2 apo 3 kalashnikov të cilët nuk kanë kryer qitje më parë. E në fund, në benzinat, të duhen gjithmonë 2 bidona me lëng djekse për të shkatruar makinën. Kjo është rutina. Por në fakt është një rutinë që po i shqetëson të gjithë. Automjeti që përdoret për ekzekutim nuk ka asnjë lloj vlere, përsa i përket markës apo llojit që ka.
A i ka të njëjtën vlerë nëse do të përdoret për të krijuar një vrasje. Shifrat e vlerës e një automjeti të vjedhur mund të jenë edhe më shumë se ato që do të thuhen më poshtë. Ne do t'i referohemi vetëm deklaratave të dhëna ndonjëherë në organin akuzës shqiptare dhe do t'i referohemi shifrave më të ulta të deklaruara ndonjëherë. Sipas atyre që kanë vjedhur automjete që më pas janë përdorur në vrasje në dëshmitë e tyre të lëna në prokurorinë e Tiranës, një automjet kushton 5000 euro, bashkë me një nga targat e vjedhura që i përket një tjetër automjeti. Makina rrin në garazhin e dikujt për një kohë të gjatë. Atyre që vjedhin këto automjete u intereson një shitje e tillë për shkak se makinat do të qarkullojnë vetëm një ditë pas vjedhjes, ditën kur do të kryhet krimi, dhe ka pak gjasë të kapet si e tillë. Kështu që përfshirja e tyre në një krim ka përqindje të vogël për t'u kapur. Pjesa e dytë. Vlera më e vogël e një kalashnikovi në treg është të paktën 1000 euro, nëse ai ka siguri se nuk është përdorur asnjëherë më parë në një krim tjetër. Për të ndërtuar një automjet për të kryer një krim në çmimin e saj më të ulët, kushton të paktën 8000 euro. Duke marrë në konsiderat vetëm çmimin më të ulët të deklaruar ndonjëherë në një çështje penale në 3 vitet e fundit në Shqipëri. Zakonisht ata që kryen vrasje tashmë identifikohen si vrasës me pagesë. Ndaj gjithë çmimi i kësaj makine të ndërtuar për të kryer krimin i shkon paguesit. Automjeti ka gjithmonë 2 bidonat e benzinës me vete që do të shërbejnë si lëmë djegëse në momentin e shkatrimit të saj. Çdo automjet i vjedhur për një krim duhet të qëndrojë larg qarkullimit të paktën 6 muaj. Kjo është një rutinë vendosur nga të gjithë dhe e hulumtuar nga organet e policisë. Kjo për shkak për t'u larguar vëmendjes së policëve të qarkullimit rrugor. Çfarë rrezikon vetëm ai që vjedh një automjet të tillë nëse vrasësit kapen? Neni 80 i Kodit Penal. Sigurimi i kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje dënohet me burgim gjerë në 5 vjet. Në Shqipëri në vitin 2022 u ndodhen rreth 20 vrasje me qëllime akmarja apo me paramendim. Vrasje ku automjetet u dogjen më pas, u proceduan penalisht vetëm 2 persona për një akuzë të tillë. Edhe ata që u proceduan ishin 2 vëllezërit Indrit dhe Gentian Beqiraj, të cilët u dorëzuan vetë në polici dhe rrëfyen se ishin vrasës me pagesë. Pavarësisht se të penduar mbi ta, ngrihen akuza dhe i ushtua vetëm neni 80. Pjesa më e madhe e autorëve të vrasjeve nuk u kap gjatë vitit 2022 dhe me gjasë, shumë shpejt do të vriten nga kundështarët e tyre se sa të shkojnë në burg. Por ajo që bie në sy, është fakti se asnjë prej atyre që vodhi automjetin që u përdor për vrasje nuk u kap. Më vonë në këtë emision do të shpjegojmë se sa e vështirë është të kapësh një vrasje, por në fakt, a është shumë e vështirë të kapësh një hajdut makinash? Gjatë vitit 2022, më shumë se 30% të gjitha vrasjeve në Shqipëri kishin të njëjtin model. Automjetet digjeshin 10 apo 20 kilometra nga vendi ku ishte kryer vrasja. Më së shumti, këto automjete janë ndjegur rreth e rrotull fushkrujës. 17 korrik 2022, vrasja e trefisht në fushkruj, e cila në fakt për mënyrën se si u organizua, tronditi opinionin publik. Ishte një ndër ngjarjet që shkaktoi edhe një zinxhir të mëvonshëm ngjarjesh të tjera kriminale. Por mbetemi te fokusi jon. Automjeti që u përdor në këtë vrasje të trefisht, një Volkswagen Passat, një ndër automjetet më të përdorshme në Shqipëri. Ajo u doq fill pas vrasjes me të tre kalashnikovët që u përdorën në krim në fshatin Larushk, vetëm pak kilometra nga vendi i krimit. Në këtë rast automjeti ishte sjell nga Kosova në Shqipëri, kohë më parë për të kryer krimin. Gjithsesi asaj ishte fshirë numri shasisë dhe nuk mund të përdorej më për një provë materiale. Nga ana tjetër, targat i përkisnin një Chrysler të vjedhur në Tiranë më shumë se një vit më parë nga koha kur ndodhi atentati. Milot 22 korrik 2022. Këtë radhë makina që u përdor në një tjetër ngjarje të rëndë u doq në fshatin Gramës të Krujës. A ishte një Audi ndërsa targat ishin të vjedhura. Edhe Audi është një tjetër automjet i cili është në përdorim popullor në Shqipëri. Ajo është një makinë që nuk bie në sy. Ndërsa targat që ishin vjedhur kohë më parë i ikën mbulimit të shërbimeve të qarkullimit rrugor. Brenda në Audin e djegur në Gramës ishin dhe kalashnikovët. Në rastin konkret autorët e sulmit ekzekutuan një të ri i cili nuk ishte shënjesë rreth këtij atentati, por shoqëroi fqinjin e tij që kishte në përdorim
një Land Rover të blinduar, pasi kishte konsumuar pije alkolike dhe nuk donte të drejtonte makinën. Vrasja ndodhi në një nga zonat e populluara të Milotit dhe autorët i arritën të dalin pa u vrejtua nga policia lokale. Gusht 2022, ora 09:50 minuta, fshati Panaja. Aksi rrugor Fjervlor, dy persona u ekzekutuan me armëzjarri brenda një automjeti tip Benz në fshatin Çervën. Në aksin rrugor Levan Tepelen u gjet edhe BMW-ja që u përdor në këtë krim të rënd. Autorët hapën zjarr të pakontrolluar gjatë një paragalimi duke kryer qitje më shumë se 80 herë. Gjatë djegjes së automjetit u gjetën edhe tre Kalashnikovët e përdorur në këtë krim. Në këtë rast, autorët nuk përdorën fare targa për automjetin e tyre. Kjo tregonte se ata ishin nisur nga një rrugë ku nuk ishte postbllokje policie për të kryer vrasjen, sepse në të kundërt do të ndaloheshin nga shërbimet e policisë për mungesën e targës. Automjeti i tyre kishte numrin e shasisë. Ai ishte i vjedhur në Shijak 2 muaj përpara se të ndodhte vrasja e dy fisht. Fund tetori 2022 në Tiranë, në një nga lagjet rezidenciale të saj. Makina që u përdor është një Benz Mercedes i vjedhur në kryeqytet kohë më parë, ndërsa autori i kësaj vrasje rrezikoi shumë. Zakonisht autorët e këtyre krimeve presin që të kalojnë një farkohe nga vjedhja e targave që të mos bien në sy të shërbimeve të policisë, të cilat ditët e para të një vjedhjeje mund ta kenë të freskët në memorien e tyre targën apo automjetin e vjedhur. Në këtë rast vrasje, autori nxitoi ta përdor targën vetëm 5 ditë pasi e kishte kryer vjedhjen. Ai ekzekutoi një 39 vjeçar. Sipas policisë, njeriu që kreu këtë vrasje ishte fshehur në afërsitë të një garazhi ku viktima do të parkonte makinën e tij dhe qelloi nga pas. Pas ekzekutimit u larguan në një zonë me densitet të lartë kamera vëzhgimi. E megjithatë, sërish nuk u shqua dot nga vëzhgimi më passhëm policor. Automjeti më i përdorshëm në Shqipëri, Benz Mercedes, u doq me gjithë armën e krimit në qafë Kashar në Tiranë. Asnjë shenjë të vjedhjes si të makinës apo targës së vjedhur. Por a ka qenë gjithmonë historia e njëjtë në Shqipëri? Jo. Deri në 2009-ën, vrasësit në këtë vend përdornin motocikleta. Kjo ishte modeli që përdornin të gjithë. Deri në vitin 2009, të gjitha vrasjet në Shqipëri kishin një tjetër model. Autorët e krimit përdornin motocikleta. Kishte një arsye. Ato ishin të gjitha papronar. Në Shqipëri deri në këto vite mund të përdorje një motocikletë jo vetëm pa patent, por edhe pa e vendosur pronësinë. Edhe kur gjendej ndonjë motor në ndonjë vendngjarje, ligjërisht nuk mund të akuzojë askënd, sepse nuk mund ta vërtetojë dot nëse ai ishte pronari i atij sendi. Duke qenë se ishin kthyer në një makt për të gjithë, kryesisht jo vetëm për vrasje, por për grabitje të shumta në atë kohë, qeveria dha urdhër pasi dëgjoi specialistët e duhur që të targoheshin të gjitha motocikletat dhe çdo drejtues motociklete të kishte patentën e duhur. Si gjithmonë në Shqipëri, askush nuk i merr seriozisht si fillim vendimet e qeverisë, ndaj pjesa më e madhe vazhdoi qarkullimin pa e regjistruar atë. Për dy vite nga viti 2007 deri në 2009, policia e qarkullimit bllokoi 10 ramira motocikleta, ndërsa sekuestroi 8300 të tillë, të cilët kishin hyrë si të vjedhur në Shqipëri dhe askush nuk mund të dokumentonte më pas blerjen e tyre. Në fakt ajo ngjalli disi zemrim tek përdoruesit e thjeshtë, dhe ata që ishin me kubik të vogël. Por çfarë prodhoi brenda vitit? Prodhoi një ulje të krimit të vrasjeve me 20%, ndërsa një ulje me përqindje të konsiderueshme të grabitjeve në rrugë. Sërish në 2008 u përdorën motocikleta në vrasje, por pjesa më e madhe e tyre u identifikuan. Dhe për këtë arsye, autorët e krimit të rënd po kërkonin ndryshimin e modelit. Me motociklet ishin më të lirshëm për ta kryer krimin. Largoheshin me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Nuk zbuloheshin dot kur nga kamerat për shkak të skafandrës që mbanin e të tjera element që i mbronte vrasësit ta sokoje nga kjo metodë. Ndërsa në 2009, të gjithë pothuajse e hoqën dorë nga kjo mënyrë të kryerit të vrasjeve, pasi targat binin në sy më njëherë, dhe përveç targave, binde në sy lloji i motorit i cili në ndonjë moment mund të ishte një prototip i veçantë për shkak të ngjyrës, fuqisë kubike dhe markës që përdorej. Pjesa më e madhe në atë kohë kishin në pronësi për të kryer krime Suzuki dhe Yamaha, por numri i tyre sidomos në kryeqytet ishte i vogël dhe jo vetëm informatorët e policisë, por edhe policët e qarkullimit rrugor i njihnin pronarët e këtyre motocikletave. Nga 2009 deri në 2014, pothuajse të gjithë po hiqnin dorë nga kjo mënyrë ekzekutimi, derisa për të bërë një ndër vrasjet më të bujshme, trondice apo shokuese përdorën sërish një motociklet. Vrasja e bankierit, qershor 2014.
Por a e largoj kjo, mënyrën se si kryeshin këto krime në Shqipëri. Jo, sepse 5 vite më vonë, me një motociklet, base do të kryej një ndër vrasjet, e cila për shumë kohë në Shqipëri, do tjetë një enigmë. Artan Santo u vra në 26 qershor të vitit 2014, për para bankës që drejtonte. Qëllimi i rikthimit të kësaj çështje nuk është hetimore, është thjesht statistikore, për shkakun e vetëm se pas vrasjes së tij motocikletat nuk u përdorën më për një kohë të gjatë për të kryer një krim në vend. Autorët e krimit u vunë në vështirësi nga organet hetimore, pasi gjurmët e motocikletës ishin të thjeshta për t'u ndjekur. Suzuki 650 kubikësh i përdorur në këtë vrasje ishte i vetmi që po qarkullonte atë ditë në Tiranë dhe më pas në segmentin rrugor që lidh kryeqytetin me veriun e Shqipërisë. Një numër i madh personash në rrugë kishin parë lëvizjen e motocikletës, ndaj nuk ishte e vështirë që policia ta dinte se ku do të përfundonte kjo motocikletë, pavarësisht se në fund ajo nuk u gjet. Nga bashkëpunëtorët e policisë doli më vonë se ku e kishin parë një motocikletë të tillë. Kur vrasësit përgatisin një mjet për të kryer krimin, ata kujdesen që ajt mos bjerë në sy. Zakonisht përdoren marka dhe lloje makinash të cilat janë më mira në qarkullim dhe nuk mund t'i pikasësh lehtë. Suzuki vërtet është një ndër firmat më të përhapura në Shqipëri, por kubikët e motorit më pas janë ata që ndajnë prototipet e shpërndara. Gjithsesi, motocikleta që u përdor në vrasje, sipas të dhënave, kishte kohë që nuk dilte në qarkullim, përveç 3 ditëve përpara ngjarjes. Një motociklete vjedhur që shëtiste në rrugët e Tiranës mund edhe të kapej në kohë, por historia rrodhi ndryshe. Pas këtij akti kriminal, ata që kryen vrasje o qëndorën përfundimisht nga vrasjet me motocikleta, sepse ato binin në sy dhe filluan të përdornin makina të thjeshta, mundësisht llojet më të përdorura në vend. Enver Stafuka nuk është njeriu i cili për herë të parë siguroi mjete për të kryer një vrasje të tillë. Jo, Enver Stafuka është njeriu që siguroi një motociklet për të cilën e zhdukën. Është një histori e rrallë e të gjithë atyre që sigurojnë mjetet të nevojshme për të kryer krime. Ky është Enver Stafuka. Ai nuk është vjedhës i pari automjeteve dhe motocikletave që më pas do të kryenin vrasje. Por ai është absolutisht më i njohuri. Ai u rrëmbyen mbrëmjen e 8 shkurtit 2015 dhe nuk u gjet më kurrë. Sa herë që policia e shtetit njoftohet për gjetjen e eshtrave njerëzore në ndonjë prej kodrave apo maleve në Shqipëri, analiza e parë që bëhet krahasohet me ADN-n e tij. Stafuka nuk është personi i parë në Shqipëri që kryente vjedhje automjetesh apo motocikletash për t'i shitur enkas për të kryer ngjarje kriminale. Fillimisht ato përdoreshin për grabitje dhe më pas erdhin në rritje duke kryer vrasje. Dosja e Stafukës është totalisht e mbyllur pasi përveç një kamere sigurie, e cila është transmetuar edhe më parë në mediat televizive, ku shihet që ai shoqërohet në një makinë nga persona të veshur si policë, nuk ka ndonjë provë tjetër materiale që të vërtetojë mënyrën e ekzekutimit të tij. Enver Stafuka, sipas policisë, ishte personi që kishte vjedhur motocikletën që u përdor në vrasjen e bankierit Artan Santo. Ai ishte dëshmitar kyç, pasi dinte se kush ishte personi që e kishte bler këtë motocikletë prej tij. Gjithsesi, dëshmia e tij që nuk u mor kurrë nuk ka për t'u dhënë më. Stafuka kishte siguruar shpeshherë kushte dhe kishte siguruar mjete për të kryer vrasje, por asnjëherë nuk ka qenë ai personi që i kishte kryer ato. Shohim statistikat. Në çdo vit, të gjitha vrasjet kryen me automjete që më pas digjen. Ndërsa tek tuk, rrallë, gjendet edhe ndonjë motocikletë. Por ndërsa mbetën 12 raste vitin e shkuar kur vrasjet shoqëroheshin me djegjen e makinave të vjedhura, ato pasuan deri në muajin e 4 të vitit pasardhës. Ngjarja më e rëndë mbetet ajo mbi Top Channel ku mbeti i vrarë dhe roja. Ktu ka një diferencë për herë të parë në atentat. Përdoret një automjet i cili nuk është gjërësisht i përhapur si automjetet e tjera të përdorura në Shqipëri, Range Rover. Kjo marka, çfarëdo lloj viti i prodhimit të jetë, ndodhet në përdorim në sasi më të limituara nga automjetet e tjera që përdoren në vrasje. Targa e saj ishte vjedhur natën e ndrimit të viteve në Shqipëri, ndërsa automjeti ishte vjedhur një turisti nga Kosova në Lezhë kohë më parë. Në fakt automjetet të tilla bien në syrin e shërbimeve policore, por në këtë rast autorët e vrasjes së rojes së këtij televizioni
operuan gjatë orëve të vona të natës, ku nuk hasën gjatë rrugëtimit të tyre ndonjë post blok policie. Gjithsesi, edhe në këtë rast, vetëm një pjesë e vogël e automjetit nuk u shkrumbua plotësisht, ku mund të gjejë ndonjë provë të vogël për të gjetur ADN-n. Ndërsa për sa i përket armëve të përdorura në krim, ato u shkatruan plotësisht nga zjarri dhe hetuesit nuk përfituan dot ndonjë të dhënë të mjaftueshme për të zbardhur çështjen. 13 mars 2023. Rreth orës 8 të mëngjesit në vendin e quajtur Ura e Sulmeres në territorin e fshatit Likmetaj, shërbimet e policisë së stacionit të policisë Manc, duke ushtruar kontroll në territor, konstatuan të djegur plotësisht një automjet tip BMW, brenda të cilit u gjetën 3 armë zjarri automatik. Automjeti në fjalë ishte përdorur në vrasjen e të dielës së 12 marsit në Don Bosco, Tiranë, ku gjatë një hapje zjarri të pakontrolluar u vra banakerja e lokalit ku u hap zjarri. Tre kalashnikovët që u përdorën në vrasje ishin brenda automjetit të djegur. Zjarri i cili ishte shuar vetë në përfundim e kishte shkatruar në 100% të saj automjetin për shkak se askush nuk e kishte pikasur për orë të tëra gjatë natës. Pavarësisht se është një ndër ngjarjet më të rënda të shënuar gjatë këtij viti në Shqipëri, gjatë planit operacional të gjithorët e vona të natës shërbimet nuk arritën ta shkruajnë dot se ku përfundoi automjeti që mori pjesë në krim. Edhe pse autorët në këtë rast edhe mund të mos e ditnin automjetin e tyre, ata vendosën të mos kishin problem më vonë, ndaj e shkatruan qetësisht. 13 e vrasjeve gjatë vitit shkuar, vetëm njëra prej tyre u krye me motociklet. 18 shtator 2022, 19 vjeçari Erjon Xhenja u ekzekutua rreth orës 20:10 minuta. Ai ndodhi në lokal duke pirë kafe. Autorët u afruan me motor dhe qelluan të riun duke lënë të vdekur në vend. Ata u afruan shumë afërti duke qenë se ai ndodhi në pjesën e jashtme të lokalit dhe u siguruan që pistoleta që përdorën për vrasjen të mos shkaktonte dëme të tjera në njerëz. I riu u qelluan në pjesët jetike të trupit. Policia më pas do të sqaronte se motocikleta që u përdor në vrasje u gjetë djegur së bashku me një armë zjarri pistolet, që dyshohet se u përdor nga autorët. Të dhënat thonë se ekzekutimi u krye si rezultati një sage akmarrje të gjatë në këtë qytet. Gjithsesi, motocikleta asnjëherë nuk u identifikua kujt i përkiste dhe kush mund ta kishte patur më parë në përdorim. Ajo u doq pothuajse i gjithë dhe nuk u la asnjë gjurmë ADN-je. Askush nuk u mor më vonë me ndonjë identifikim të këtij rasti. Shteti shqiptar nuk e quan një gjë të tillë një emergjencë. Nuk e quan një shqetësim për opinionin publik. Ama fjalët poshtë në popull gjithmonë krijojnë panik dhe terror sa herë që shohin ngjarje të tilla. 16 dhjetor 2022. Kjo është një vrasje e ndodhur në Tiranë në mesin e dhjetorit të vitit shkuar. Autori i kësaj vrasje ishte një dhe për të kryer ekzekutimin e tij zgjodhi një tjetër model. Ndryshe nga stili që ndjeki në mënyrë rutinore të tjerët. Ai shkoi në këmbë deri në vendin e ekzekutimit. Për këtë kishte një arsye. Vendi ku ndodhi vrasja është një segment që ka një trafik automjetesh të dendur dhe ai mendoi se nëse do të ishte në makinë nuk do të kishte kohë të mjaftueshme për t'u larguar. Ndaj zgjodhi që të ishte në këmbë, ndërkohë që një tjetër automjet do ta priste në një rrugë nga ku mund të largohej lehtësisht. Në pamje të parë, duke si një studim i mirë i vendit të ngjarjes, por makina që i shoqëroi pas kryerjes së krimit nuk u doq. Nuk ishte as pak e vështirë për policinë të verifikonte se ku do të shkonte ky automjet. Kjo është një ndër të paktat vrasje me paramendim që u zbuluan në kohë rekord nga policia e Tiranës gjatë vitit të shkuar. Ngjarja u regjistrua në orën 16:30 minuta, një prej orëve me pikun më të madh qarkullimit në rrugë dhe mundësitë ishin të pakta për të mos u pikasur. Gjithsesi, nëse automjeti që udhëtuan ata do të ishte djegur, atëherë prokuroria do ta kishte tetë të vështirë të gjende një provë materiale dhe shkencore që do t'i vendoste në përgjegjësi penale personat që morën pjesë në akt, duke i fare qartë që në këtë vrasje, ndryshe nga të tjerat, nuk kishim të bënim me një vrasës me pagesë, por ishte një vrasje e kryer për motive akmarrje. Vrasjet të tilla janë gjithmonë emocionale dhe emocioni gjithmonë i bën njerëzit të bëjnë gabime. Kjo është dhe arsyeja që pse personat me rrezikshmëri më të lartë shoqërore në Shqipëri paguajnë të tjerë për të kryer vrasjet e kundërshtarëve të tyre, për shkak se mund të bëjnë gabime gjatë një akti kriminal. Shqipëria nuk është shteti i vetëm në botë dhe as i fundit që i duhet të gjejë një zgjidhje për të goditur krimin.
do të udhtojmë 50 vite në kohë, në Gjermaninë perëndimore. Atëherë kur një grup i majt ekstrem krijoi kaos, krijoi terror, vrau disa policë, shpërtheu disa qendra, stacione policie, stacione autobuzi, ambasada, vrau prokurorin e përgjithshëm, dhe Gjermania ndodhi në një hall të madh. Ekspertat aty u mlodhën për dhënë dy zgjidhje, një të shpejtë dhe një me afat të gjatë. Kjo është Ulrike Marie Meinhof, një gazetare që ushtronte profesionin e saj në Gjermaninë perëndimore, midis viteve 1960-1970. Bindjet e saj ishin të majta dhe ishte një ndër drejtuesit kryesore të fraksionit të ushtrisë së kuqe në Gjermaninë perëndimore. Teoritë e saj janë një tjetër çështje, por fraksioni i saj ishte një ndër më të dhunshmit në historinë e RFG-s. Në 1972 u arrestua. Në 1974 u dënua me 8 vjet burg për tentativë vrasje. Në 1975 u gjykua me akuzat të shumta për vrasje dhe tentativë vrasje, me 3 drejtuesit e tjerë të këtij fraksioni. Para përfundimit të gjyqit, që do të jepte një dënim me burgim të përjetshëm, u gjetë varur në qelinë e saj. Zbulimi zyrtar i vetvrasjes ngjalli polemika. Një vit më vonë, grupi i drejtuar prej saj vran prokurorin e përgjithshëm si akmarrje për vrasjen e supozuar. Banda në drejtimin e saj vrau 3 policë gjerman dhe vendosi 8 bomba në selitë qendrore të shtetit gjerman, në stacione autobuzi, në stacione policore, në bazën e ushtrisë amerikane në Gjermani. Këto shpërthime shkaktuan 8 vdekur dhe qindra të plagosur, gjithçka brenda 18 muajsh. Shkurt, banda më gjakatare në historinë e Gjermanisë post luftës së dytë botërore ishte Baader Meinhof. Ishte kthyer në Makth. Shteti vinte shpërblime të majme për ta. Organizoi me 10 operacione arrestimi dhe nuk ja doli dot. Goditjen më të madhe kësaj bande ja dha në fund të 1972, kur arrestoi pjesën më të madhe të saj. Cila ishte zgjidhja? Ekspertët gjerman menduan dy zgjidhje, një afat shkurtër dhe një afat gjatë. Hetuesit gjermanë dinin që ata lëviznin me dokumenta identifikimi të falsifikuara, dhanë urdhër që mjetet e identifikimit të ndroheshin për gjithë popullsinë. Dhe Gjermania në vitin 1980 prodhoi kartën e identitetit më të sigurt në botë, me një numër të lartë elementëve të sigurisë, kartën të cilën ka edhe sot në qarkullim. Afat shkurtër, e gjithë policia gjermane doli në rrugë në një operacion 24 orësh. Në çdo rrugë të shtetit, posto blok policie, ndaluan çdo person që nuk kishte mjet identifikimi, si edhe kishin një leje 24 orëshe nga gjykatat të kontrollonin kë banesë të donin vetëm brenda asaj dite. Pjesa kryesore e bandës u arrestua brenda një dite. Shumë kohë më vonë u zbulua se mjetet e identifikimit ishin ndruar vetëm për këtë aksion. Gjithsesi banda vazhdoi aktivitetin, por jo më si në vitin 1972. Në mënyrë periodike ata kryen sulm, një në çdo 2 vjet, duke shkaktuar disa 10 viktima deri në 1993-shin kur u bënin ekzistent. Banda Baader Meinhof ishte më e rrezikshme dhe më e dhunshme se Brigata Rosa në Itali. Tjetër shtet i madh në botë ka patur problemet e veta, dhe jo pak. 30 apo 40 vite me radhë, huliganizmin në 1985, në një ndeshje të Champions League-s, u vran 40 vetë. Atëherë, qeveria duhet jepte një zgjidhje të shpejtë. Margaret Thatcher, zonja e hekurt, vendosi të nxjerrë dy ligje. Huliganizmi do të merrte goditjen më të madhe të saj përgjithmonë. 29 maj 1985, Bruxelles. Finalja e Kupës së Kampioneve Juventus-Liverpool. Dhuna e huliganëve anglez shkaktoi 39 të vdekur dhe 600 të plagosur. Qeveria belge shpalli gjendjen e rrethimit në qytetin e Bruxellit për herë të parë, që pas luftës së dytë botërore. Pasojat ishin tragjike. Margaret Thatcher vendosi të tërheqë të gjitha ekipet angleze nga garat ndërkombëtare. Nga ana tjetër, huliganët vazhduan luftën në shtëpinë e tyre, por edhe qeveria angleze nuk mbeti pas. Ekspertët më të mirë u mblodhën dhe vendosën. Huligani deri në 1985-ën ishte një traditë angleze. Një tifoz përpara ndeshjes dehet dhe zihet me tifozët kundërshtar, por kjo nuk ishte shkelje ligjore.
Paketa ligjore që u vu në funksion dhe largoi përfundimisht huliganizmin ishte e tillë. Heqja e pengesave midis fushës së lojës, tribunës, ulseve në të gjithë seksionet dhe përdorimi kamerave televizive me qark të mbyllur. Ndërgjegjësimi tifozëve, llogaridhënia e kompanive të cilave u është besuar mbikëqyrja brenda stadiumeve, ndalimi i klubeve për të mbajtur marrëdhënie me tifozët e tyre, me përjashtim të bashkëpunimit që synon parandalimin e aksidenteve të mundshme, krijimi i një ekipi kombëtar të posaçëm vëzhgimi kundër huliganëve, njësia kombëtare e inteligjencës së futbollit e krijuar nga Scotland Yard në 1989, një agjent për çdo klub prej 92 skuadrash profesioniste. Ai regjistron tifozët e dhunshëm. Nxjerrja e disa ligjeve. Ligji i ngjarjeve sportive që ndalon futjen e alkoolit në stadiume. Ligji për rendin publik, që e konsideron dhe krim të ndëshkueshëm e burg, jo vetëm një sjellje të dhunshme, por edhe fyerje në stadiume. Ligji për kundravajtjen e futbollit, që lejon dhe policinë të arrestojë dhe të ndjek çdo kënd, edhe vetëm për dhunë verbale. Kur Tony Blair erdhi në pushtet, miratoi aktin për çrregullimet e futbollit. Ky ligj i jep fuqi Scotland Yardit që mund t'i bllokojë pasaportën çdo tifozi të dyshuar 5 ditë përpara se një aktivitet sportiv britanik të zhvillohet jashtë kufive të saj. Kështu reduktua 10 vite më vonë me 98% të rasteve huliganizmi. Gjithsesi, tifozët e dhunshëm kur Anglia merr pjesë në një kompeticion evropian sipas Scotland Yard përdor varka për t'u larguar nga ishulli pa u regjistruar askund. Vim në një mënyrë, a mund të gjej Shqipëria një zgjidhje për të goditur sa do pak mënyrën dhe modulin e vrasësve në këtë lloj forme? Çfarë mendojnë ekspertët? Në një vendjarje, hetuesit jo gjithmonë gjejnë një zgjidhje. Pra jo gjithmonë mund të ketë një rezultat për gjetjen e autorëve. Nëse nuk gjen asnjë provë shkencore në ikrim të vrasjeve, atëherë duke njohur identitetin e viktimës, duhet gjesh një motiv për t'u lumtuar. Nëse nuk gjëmon dot një motiv, bëhet gjithmonë më e vështirë. Megjithatë, nëse nuk ka një motiv të qartë, ose mund të ketë disa të tillë, atëherë do të shkosh nga individi tek motivi. Pse gjithmonë në një krim vrasje e thuhet se nëse nuk gjendet ditët e para, nuk ka një shans për të gjetur më autorët, sepse është sigurimi dhe mbledhja e provës materiale. Ajo që të ndihmon shkencërisht në një vendjarje është një objekt apo një birë cigare. Mund të jetë një pikë djerse ose një qime floku, një pushtym ose një sekrecion hundësh. Ka zero mundësi që në një lëvizje të autorit brenda një automjeti apo në një vendjarje, një nga këto të katërta të mos evidentohet. Gjatë lëvizjeve ose fija e flokut ose djersa, sekrecioni hundëve apo pushtyma të mos shkëputet nga trupi njeriu. Nëse në vendin e ngjarjes nuk është gjetur asgjë nga këto, atëherë pothuajse ka një përqindje të ulët zbulueshmërie. Më pas një hetues shkon në fazën e dytë, duke iu larguar suksesit, që është shasia e një automjeti apo lëvizja e tij. Në rastin tonë, të gjitha automjetet janë të vjedhura dhe më pas të djegura. Faza e dytë është pjesa e ulëmtimit të kamerave, që ndodhen në përrrug, që kanë përshkuar autorët e një krimi. Kjo do një punë voluminoze dhe burime njerëzore, por nëse dështon edhe kjo fazë identifikimi, një hetues shkon në një tjetër fazë, atë të identifikimit me anë të qelizës së një telefoni. Çdo kush e ka një telefon, ndërkohë që vetë grupet e vrasësve janë të ndërtuar në mënyrë të tillë që dikush duhet vëzhgojë një vend krimi dhe të informojë personat që do të kryejnë më pas qitjen me armë. Nëse ngjarjet kanë ndodhur në zona periferike ku ka pak komunikime telefonike, i bëhet më lehtë. Më lehtë bëhet akoma më shumë kur krimi ndodh në orët e vona të natës. Marrim rastin e fundit të një vrasjeje të ndodhur në Tiranë. Ajo në Kashar, jemi në orën 1 të natës, në periferi të kryeqytetit. Autorët pritën largimin e personave të fundit që ndodheshin në godin dhe më pas kryen aktin e tyre. Në atë moment, pjesa më e madhe e banorëve të fshatit kanë qenë duke fjetur, por mund të përkohë që edhe dikush mund të jetë në një komunikim telefonik. Antena e kompanive celulare do t'jap të gjithë komunikimet e tyre. Sa shanse ka që në atë moment, në atë zonë, të jenë duke komunikuar në telefon një numër i madh personash? Nëse gjen telefonatat e bëra nga i vend, më pas nisë edhe gjetjen e personave që i disponojnë ato, bën shoqërimin e personave dhe marrjen në pyetje të tyre. Është edhe mënyra e ndjekjes së lëvizjes së një numri me anë të qelizës. Në fund të këtyre procedurave, nëse vrasësit nuk ka lënë asnjë gjurmë të tillë, e cila vështirë të ndodh, gjithçka kthehet në pikën zero.
Ligji në fakt, për të siguruar mjetet të nevojshme për të kryer një vrasje në Shqipëri, të çon deri në 5 vjet burg. Nëse vjedh një targ, nuk bën asnjë ditë. Nëse vjedh një automjet, do të jesh i burgosur për pak kohë. Nëse kapesh me 2 apo 3 kalashnikov, do bësh disa muaj. Ama të gjitha këto bashk shkaktojnë një vrasje. Këto janë disa aksionet të policisë së qarkullimit rrugor. Pamjet janë të servirura nga vetë policia e shtetit gjatë aksioneve policore që ky sektor zhvilluan pothuajse çdo javë. Në pamje të parë edhe ky është një perceptim edhe i publikut, se një punonjën si qarkullimit rrugor në punën e ti ka si objekt vetëm të drejtoj trafikun, të vendosë të ndëshkoj shoferet, apo edhe të kap shoferet të cilët përdorin pije alkolike. Por ata që e njohin nga brenda policinë e shtetit, apo janë pjesë e ekspertizës së policisë, e din fare mirë që një punonjës i qarkullimit rrugor është një database më vete për sa i përket personave me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Organizata e policisë ka të paktën 900 punonjës të tillë në të gjithë territorin e Shqipërisë. Pjesa më e madhe e tyre janë të vendosur në segmente të njëjta rrugore për kohë të gjatë. Duke qenë se ata janë ndëshkues dhe kanë gjithmonë kontakt me personat, i njohin fare mirë të gjithë ata që kanë ndëshkuar automjetet që janë rreth e rrotull zonës ku kryen shërbimin, dhe pothuajse majnë mend pjesën më të madhe të targave të drejtuesve të makinave. Vetëm policët e qarkullimit rrugor janë prezent në rrugë si shërbëtor të shtetit, ndaj dhe ata janë personat që janë atemohen më shumë nga vetë njerëzit. Kontakti i vetëm i pandërprerë në çdo orë brenda 24 orëve janë vetëm ata. Policët e qarkullimit rrugor pas çdo 8 orashi në shërbim, u duhet bëjnë një raport shërbimi që në gjuhën policore quhet SK1. Ky është një raport i thjesht ku evidentohen problemet e ditës. Por duke qenë se është syri i policisë në rrugë, ai mund të vërejë lëvizje të pazakonta të një automjeti dhe duhet i raportojë më pas ato në raportet të tjera të emërtuara SK2 dhe SK3, të cilat i vjen në dispozicion policisë kriminale. Ekspertët mendojnë se ka pak gjasa që një targë e vjedhur apo një automjet i vjedhur të kalojë disa herë përpara një punonjësi të policisë rrugore dhe këta të fundit mos ta pikasin. Thjesht në kohët e fundit ka pak raporte të tilla për të mos thënë fare, për arsye të shumta të cilat nuk janë objekti kësaj teme. Në një vrasje ka gjithmonë një automjet që ndjek ose vëzhgon viktimën. Ata studiojnë edhe afër banesës së tij e kështu me radhë. Ktu lind gjithmonë dyshimi. Sa shanse ka që një automjet i cili nuk është i një zone të caktuar të kalojë disa herë përpara një punonjësi të qarkullimit rrugor dhe ai të mos e pikas atë? Kuptohet, polici nuk mund ta ndalë atë pa një arsye, por në raportin e tij të shërbimit mund të evidentojë targën dhe automjetin që ka pikasur në lëvizje të dyshimta. Ka një arsye pse shumë pak e bëjnë gjë të tillë. Ata kanë gjithmonë frikën e një dekonspirimi nga kolegët, ndaj në pjesën më të madhe heshtin. Por në këtë rast janë afërsisht 1800 sy me drejtim nga gjobat dhe jo më nga krimi. Nuk e kemi zgjedhur më kot këtë pikë xhirimi. Kjo është zona ku digjen më shumë automjete që marrin pjesë në një akt kriminal në Shqipëri. Është zona e fushkrujës. Kjo nuk do të thotë detyrimisht se autorët e vrasjeve vinë pikërisht nga ky vend. Kjo është zona e vetme jashtë mbulimit të policisë rreth e rrotull Tiranës. Pjesa më e madhe është e pandriçuar dhe pa kamera sigurie. Ndaj është një oazë i sigurt për gjithë autorët e krimeve. Është një zonë engas për t'i kujtuar çdo drejtuesi mjeti që u thon aty. Se nesër, targa e automjetit tënd apo vetë automjeti vjedhet dhe më pas përdoret për një akt kriminal. Atëherë, kur ta shohësh në televizion, thjesht do të thuash, kjo ishte makina apo targa ime. Zgjidhjet janë aty gjithmonë. Çdo kush i duhet vetëm të vrasë mendjen, t'i japi një dorë dhe një ndihmë policisë së shtetit. Ne përpiqemi me anë të ekspertëve. Gjithsesi, çdo njeri ka të drejtë ta mendojë si të dojë. Natën e mirë dhe paçi fat.